Hey yo, Chuck, hit him in the head with them exclusives, G's. Yeah. La música de Harry Frog. Yeah, squad. Prej dritarës vetit kat. Për shodin jen, tu me ndu për jarin. Lidhi ma bëm se s'po flen. Pas po mërë gjumi, jo, gjumi s'po mërë vla. I kom lëndë pun pa kryme, jom vetën tu e vra. Edhe një iri i hupon bot krejt vet. Po bëj muzik, po në rrug, halon vesin na peshet. Klika jeme e mur ndor pa bo një vjet. Se jena krejt real, keme dek real, mës vet. Ham squad zara prej para luftës, peja niggas taking over. T'falja butës, po vin lajme prej pejes. Zdo dit probleme, po vran, po therën. Zjak nëzet me t'leme. Qka kem në ndryshe me shqiptar tje? Që s'po në len mu dasht, se jena tje? S'po du me lodh kryt mu ose po mvem. New York i shumë i madh, po i vogën zemër tem. Qishe për krysh shok të mi. Do gjallë do vdehu. E do në qeli. Lot për faqe po më shkojnë. Kur po ju kujtaj. Po bota për kërkanc. Po o cilken nësaj. Ngo qa ndodhi me bedimi. Historia ma e ftop se dimri. Na foka paksus regjisori i këti filmi. U i pak i cek për peshka qenin me në tu. Ti nuk je i dek. Se qashtu unë e po du. Rifo o arsyja që Buta e ko që t'flow. Alo shumë ka një koncert që nuk konte as një show. Nashta a i del si vjet lirin se ka po që një vjet. I denu në tre vjet për respekt i jep një milet. Hejti rodi me shur sa bojt, halo pa i lo dhamt. Buta shumë i fur, ta mu shtir që del në kran. Man, fuck, auf, mu nështi me cauf. Kom ma shumë bori se kur t'lujsh golf. Keep my head up, gjepat heda. Trippy fellow, lojki cello, swaggy mellow. Po qiliti, te shiriti yellow. I kem njerëzët qinë nonën edhe t'ni street a bojnë hello. So bitch, hello. Chuck, you putting the Albanians on the map crazy. I see you. Chinks drugs, signing off. Squad up. She fuck with me.